baca i vremi, qdo herë ka ardhur me një qantë libra më duar. Shkatrohet qdo gjë në abar, ngellet vetëm më lika që e kam bjellur prezidentit. Kam ardhur të ju edhe kem caktur termin. Aj organizim, aj e këmgullje, aj vullnet, aj koncept, ajo atë për dashuri, është sui generis. Ta ruaj në fond të substancën këmëtare. Ajo letër apo mesajët man, së dhe kësoj ditë nuk e din askush ku është. Dëshmija ati kundër e Miloševićit në tribunalin e Hagës, isqaron që të gjitha. Falënderit, mesazh. Për këto dhe shumë të tjera, bashkëbisedojmë me intelektualin Naser Ugova, këtë të shtun, nga ora 19:00 në Klan Kosova, në emisionin Fakte me Adnan Merovcin.